Sheshi Tiananmen, një prej shesheve më të mëdhenj të globit, 420.000 metra katror, 44 hektar. Një prej shesheve thash më të mëdhenj, i treti ndoshta në botë, ball për ball, është qyteti i ndaluar, Forbidden City. Hyrja kryesore e tij aty ku ndodhet portreti i Mao Zedongit. Në këtë drejtim është Great Hall of People, ose salla e madhe e popullit, siç quhet, që është salla e madhe e mbledhjeve të Kinës. Është një prej godinave më të mëdha në Kinë dhe njëkohësisht e ndërtuar e gjitha për 10 muaj në vitin 1959. Në këtë drejtim është mauzoleu i Mao Zedongit, themeluesit të Kinës aktuale komuniste që mori pushtetin në 1 tetor të vitit 1949. Në këtë drejtimin tjetër që shihni këtu është Muzeu Historik i Kinës. Është sheshi qendror i Pekinit, i njohur shumë për ngjarjet e vitit 1989. Aktualisht hyrja është vetëm me prenotim, nuk është më një shesh i hapur siç ka qenë përpara. Shihni sa i bukur është pjesa e qytetit ndaluar, duke hyrë brenda një prej gejteve, është një prej gejteve, ti mund të ecësh disa kilometra brenda qytetit imperial. Sheshi, thash, ka 2 aveny që shkojnë paralel, pjesa më e madhe e ndërtimeve janë të periudhës komuniste, është ndoshta them, i vetmi shesh në botë që nuk ka as kafene, as restorant, vetëm godina administrative. Pra nga do që të rrotullohesh ka vetëm godina administrative. Tiananmen.